Zërit e ankesave kundër paketës fiskale është bashkuar edhe turizmi, duke e konsideruar projektin e ri të qeverisë për taksa si një goditje që I bëhet këtij sektori. Shoqata e turizmit ka kërkuar rishikimin e strategjisë, sepse në një situatë të tillë financiare dhe me të tilla taksa, turizmi po futet në një krizë të thellë. Me nivel të tillë taksash që sipas paketës re fiskale jo vetëm nuk e lehtësojnë barën për industrinë turistike, por e rëndojnë edhe më tepër me rritjen e tatimit të fitimit në masën 50% për bizneset e rregullta dhe të deklaruara, nuk mund të luftohet informaliteti. Përkundrazi, nxitet ai. Sipas shoqatës së turizmit, pagesa e taksave është shumë herë më e lartë se vendet e rajonit, çka ka bërë të mos ndërtohen më resorte cilësore për gati 10 vjet. Tregu shqiptar me taksat aktuale që ka është produkti më I shtretë I mbivlerësuar në krahasim me tregun e rajonit. Prandaj taksat janë taksat në të gjithë sektorin e industrisë turizmit. Ne sot po flasim për TVSH-n e hotelerisë, por flasim për të gjithë industrinë ku futen restorantet, shërbimet e ndryshme, të që turizmi duhet simuluar për këtë arsye, sepse është eksport dhe për të mos e bërë zero e kanë bërë taksën 5, 7 apo 10. Pra nuk kërkojmë uljen e TVSH-s siç kërkojnë për ilaçet apo për bukën apo për tjera. Kjo është thjesht një taksë e pamerituar, e cila nga zero bëhet 20%. Shoqata e turizmit ka kërkuar disa herë heqjen e TVSH-s si një lehtësi për thithjen e investimeve. Mos heqja e TVSH-s sipas tyre ka të kurur turizmin dhe ka bërë që edhe turistët të huaj të mos e shohin vendin si një prej destinacioneve turistike, por si një vend tranzit, pra qëndrim pak ditor.